Rreth gjysma e pacientëve që kaluan sëmundjen e COVID në formë të moderuar apo të rëndë, vuajtën për disa muaj deri në një vit pasojat e COVID-it të zgjatur. Mjekët po përballen çdo ditë me pacientë të munduar nga pasojat e zgjatura të virusit pandemik, i cili ka prekur sisteme të ndryshme të organizmit. Për kufizim thuhet 3 muaj mbas kalimit të COVID-it, por në praktikën e përditshme po e shikojmë edhe muaj mbas kalimit të COVID-it. Prekje të sistemit nervor, prekje të memorjes, të dëgjimit, të nuhatjes, ka plaut që referojnë mos rikthim të nuhatjes ose rikthim të saj me muaj ose dhe një vit pas kalimit të COVID-it, ndryshime në zë, çrregullime në metabolizëm, rënjet në pesha të pashpjegueshme që jep te COVID-i dhe që kanë mbetur më pas, prekjet e sistemit aparatit urinar, tregojnë për këto pasoja të long COVID. Për ata që patën prekje të mushkrive nga COVID, pasojat po reflektohen edhe sot me frymarrje të vështirësuar, sidomos gjatë aktivitetit në punë. Vazhdojnë me vështirësitë e respiracionit, mos kryerjen e aktivitetit të jetës së përditshme, mos pasjen e asaj performance dhe dëshire për t'i bërë njësoj aktivitetet. Për këta pacient kërkohet vëmendje veçantë mjekësore. Kërkon kujdesin mjekësor, kërkon kujdesin psikologjik, kërkon edhe periudhën e riabilitimit që është shumë e rëndësishme. Sot e gjithë bota po përballet me më pak njerëz efektiv në punë për shkak të pasojave të COVID-it. Në Shqipëri nuk ka matje të fenomenit, por një tregues janë raportet e shpeshta mjekësore të punojësve.